Jetë atje janë zhvillu luftime fëtë me fëtë. Për ato luftime do të rëfenë, është mirë të rëfenë ata komandantë që në gjithë aty dhe ushtarë me 19 prill. Asaj përket tërheqës e trupit Saliut, edhe me 20 prill kanë tentu të abojnë tërheqin me gjitha njësit tjera në koordinim, nuk është bërë tërheqja, me 21 prill e kumë planuën e kitë detyrë edhe në qëtësin dhe në masat matë mëdhaja të sigurisë. Edhe kemi pas fadilin me ne, edhe kemi arrit të trupi i Saliut, ku i pari është vlin të apërmeni me emrë cili ka prek trupin e Saliut, Isni Rama, i cili tash nuk është një jetë, Isni Rama Raketa. Nga Fshati Mullësh, komuna e Gjakovës. Nga aty e kemi bërë tërheqjen e trupit deri në zonë të sigurt bashkë me Isniun.